Mirë të nderuar, përshëndetje. Na falni po nisim me 15 minuta vonesë magazinën e pasdittme për sot, sepse ishim me transmetim të drejtë për drejtë me 10 vjetorin e shënimit të Gjykatës Kushtetuese të Kosovës. Dhe pikërisht këtë temë do ta trajtojmë sot në pjesën e parë të Imazhit me ish kryetarin e Gjykatës Kushtetuese, zotin Enver Hasani. Mirë se erdhe. Mirë se gjej juve dhe shikuesit. Faleminderit, ishim duke e dëgjuar kryetarin aktuale të Gjykatës Kushtetuese dhe fliste për sfidat dhe për atë çfarë ka bërë dhe si ka evoluar Gjykata Kushtetuese, por duke qenë se keni qenë për 2 mandate kryetari i Gjykatës Kushtetuese, mund të bëjmë një krahasim nga fillimet deri sot. Besoj në fillim ka qenë shumë e vështirë apo? Po. Sigurisht që çdo fillim është i vështirë, ato vështirësi vijnë për shumë arsye, në port kushteve materiale, domethënë që me cilat kur kemi nis punën unë dhe gjenerata e parë, domethënë kemi pas vetëm muret, si thosh. Dhe nuk ka pas as teknika, as gjanat më elementare dhe kemi punu me laptopa privat, me letra private, printime dhe kështu me radhë. Ka qenë një sfidë jashtëzakonshme. E dyta ka qenë sfida më serioze që më ka shoqëruar gjatë tërë mandatit, ka qenë mungesa e një opinioni publik nga komuniteti juridik profesional, që ka prodhu keq kuptime sepse gjyqësia kushtetuese ka qenë e re te ne dhe do të thotë gjenerata që kanë ditë ose kanë qenë 3 ose 8 vjetra. Dhe ju kujtohet do të thotë në atë kohë debatet që janë zhvilluar prej kontestimit pse Gjykata Kushtetuese merr gjykime, që ishte do të thotë kulmi i mizeris profesionale deri te kontestimet e përvojës disa prej nesh, do të thotë ad hominem ma vonë u drejtoshi kundër meje. Ato kanë qenë sfidat që ne patëm provu, fillim me një program autriç që quhej në atë kohë për të targetuar gjitha palët e autorizuar potenciale prej organeve politike kushtetuese qendrore, nivel lokal, pastaj individ dhe kështu me radhë, për të ngritur vetdijen e njerëzve mbi jurisdiksionin, çka është dhe çka s'është Gjykata Kushtetuese, dhe por që ajo nuk kishte efekt veçanërisht kur ishte fjala do thotë për vendime të cilat afektonin balancimin dhe ndarjen e pushteteve. U bë debat i madh dhe nëse e them në mënyrë figurative, nëse në Kosovë ka një institucion që i friksohet politika, është Gjykata Kushtetuese, sepse ajo si guardian i kushtetutës ka marrë vendimin që në të kaluarën kishin pasoja për dy zyrtar të lartë, presidentu larguan nga detyra, por dorën zemër kushtetuta është sfiduar në vazhdimsi dhe nuk është që s'ka pas punë Gjykata Kushtetuese për ta mbrojtur kushtetutën. E vërtet, do thotë ajo që thoni vendimet për rreth të presidentëve, unë i bindun ajo vendimarrje dhe vendimarrje tjera siç ishte rasti i Vlanit e kanë stabilizuar pushtetin qendror në përmas jashtëzakonisht mirë. Sepse po të mos ishin ato vendimet për presidentin, jam shumë i sigurt që presidenti aktual do të ishte hyrë në ndonjë aventurë në shkrimin ndonjë marrëveshje me Serbinë, do thotë, por duke i ditë pasojat kushtetuese që mund të shkaktohen për të një gjë e tillë, nuk ka ndodhur. Rasti i Vlanit, do thotë, ju e dini, vetëm imagjinoni një moment Kosovën pa vendim se si do të ishte formimi i organeve pas zgjedhjeve. Ata që atëherë në atë kohë kryesisht më sulmonin pa drejt. Keni qenë cak. Gjithu bon kryeministra morën ekzekutivin deri te Albini. Sipas njëjtës logjik, sipas njëjtës vendim, sepse nuk mund të ketë interpretim tjetër në normën kushtetuese që e kemi interpretuar ne, se ne nuk krijojmë normë. Ai interpretim i ka qëndru kozë, do t'i qëndroj kozë. Unë jam shumë i sigurt që asnjë forcë politike ose një grupim forcash nuk do të merr guximin për ta ndryshuar një logjik tjetër. Pse? Sepse ajo krijon atë që quhet win-win. Gjithmonë gjithkush e din që ka potencial, shans për të bërë kryeministër ose për të marrë ekzekutivin në një formulim të tillë kushtetues. Përndryshe, po të ishte ajo me mujtje, pas zgjedhjeve me përmbysje e rezultateve pas zgjedhore, ajo prodhon në por është një diskurs në vazhdimsi, profesor, sepse gjithë posaçërisht ata që humbën këtë rast thonë që sado që i pa drejt ishte ai vendim do ta respektojnë. Kështu i referohen. Jo, atëherë ajo është hipokrizi. Ata, më vjen atëherë ata për cilët nuk ishte i favorshëm që ishte Ramushi, do të thotë, ju e dini, ishte ajo rrugaqëria me videon që e nxorrin me Ardian Xhinën dhe unë raportova atë në polici dhe mo kush nuk është marrë me atë punë dhe kanë rezistuar, thoshin neni 82, thoshin atë gjykimit 82 ose
do të thotë dhe me 4 muaj i kanë rezistu, do të thotë formimin, nuk është ashtu. Ata thojnë sot me qenë se u bon dhe pon, që të gjithë e pon pasojat pozitive që ka kryu paradin kushtetues. Edhe vetë vendosja ka qenë në ata që ka qenë poaq brutale dhe primitive sa ka qenë edhe Ramushi. Po flasë ndaj meje, ndaj personit tim dhe kanë bërë pa hak dhe koha ka dëshmu që ai vendim dhe unë që ka qenë vendimi shumicës punim ram. Por komentari ishte juaj. Komentari së është burimi së drejtë, së në shë dhe së dhe përmanin. Atëre përmanshin si burim të së drejtë. Nuk ishte, unë kom pas ndikim moral dhe projektimi forcës intelektuale. Është të temë, por vendimi ka qenë shumicës dhe për fatë keq unë kam thonë edhe ma herët të Adriatiku para 2 vite gjysmë, një pjesë e kolegëve që sot nuk mund të mos jenë në gjykatë, do thotë, ose publikisht, ose kuluarëve, kanë kryu opinion që ai ishte vendim. Me presidentin aktual, zotë e sonë. Po jo, sepse unë nuk është, shiko, ai vendim i Vlanit, këti presidenti nuk i shkoj në favor për KQZ një vjeta, a majti zdon të ti dekreton të antarë të rritë. Cili formulim më mërë, formulimi i Vlanit, sepse raporti forcave në zgjedhje është ai që dikton formimin e organeve qendrore. Pas ndaj ti mundesh se mandati është i lirë, masi të shkosh në deputet, siç e kanë bë plot deputet, unë kam probleme i ditë çfarë partia se që shumë ndrojnë brenda një mandati. Ai është legjitime dhe ai është mandat që ka marrë pe popullit dhe ai mundet me lidhë problemin te ne. Bëra shumë të rralla ka kaluar historisë ta kon mandati detyrueshëm. Dhe masi të formohet dhe është problemi Vlani, rasti për Vlanin është si formohen organet njëre. Kuvendi, masanej, ekzekutivi. Nuk është se kush është maj fort dhe kush është maj lego. është problemi se kush do të mi pri valës për formimin e organet. Po të mos ishte ashtu, ti do shkojë në kaos. Sepse, jo keni shambullin rastin e vajzës presidentin Ndje Rugova. A ju kujtojt me një vot, ose ati, si quhet ai, i këngëtarit të Ferizajt. Zoti Lavinot Tahiri. Atë kujtojt, do thotë, veç merri këto shambull, do thotë, me çfarë pazare që janë bërë për një vot. Ai model ekziston në Serbi dhe në disa vende tjera që e kanë kushtetut drejtën mjallën të pari, dytë, dhe Izraeli keni qenë shënë, tash, e mori i dyti për 6 muaj. Dhe, do thotë, po asaj s'do të mund ta formoj, por ajo është një kulturë që është kriju për shembull është testuar disa, po kushtetuta ajo nuk e ka atë model. Atë kushtetutë se kam bë. Dhe problemi është që po të njekësh atë rrugë në Serbi dhe merrin hyni, shikoni, bëni analizë, tregojnë analizë, vendet ku kanë atë korrupsione dhe shitja votës, me miliona shkon masi të shpallën rezultatet. Pazar, dhe ajo përmbys vullnetin e sovranit. Vullneti i sovranit del atje një rrugaç, siç ka dalë këtu, do të thotë me nivo 2 të bën pazare, do të thotë. Po bëni referime kogja? Jo, përgjithsisht, jo, ajo rrugashri është ne. Për mua, me dalë jashtë vullnetit të sovranit. Ka marrë votë qytetare? Jo, nuk është ashtu. Vota qytetare, tjetër temë është ajo. Në formimin e organeve e dihet saktë se si njeket rruga. Po në momentin kur certifikohet si deputet, ai ka të drejtë. Sakt, por ne po flasim për formimin e organeve, procedurën e formimit, cila rrugë duhet ndjekur. A duhet ndjekur rruga që është e përcaktuar me kushtetut, apo rruga kuluarëve që... Ata që bëjnë kuluarëve si pasur që janë rrugaç? Unë për shembull e shoh abuzim me vullnetin me mandatin e qytetarit, do thonë. Me shku kundër kushtetutës e vullnetit. Po është e ligjshme ajo çfarë kanë bërë deri më tash. Masi të certifikohen, masi të formohen organet të tërë. Masi të konstituohet kuvendi. Bravo. Ajo është të tërë. Por ti në formimin e organeve nuk duhet t'i devijosh normës kushtetuese. Dhe ajo është norma. Ose ndrohet. A janë devijuar? Ose ndrohet. Ja, s'ka mujt me u deviju, për fat s'ka mujt me u deviju, por kanë pas tendenca, po them. Dhe kjo te ne pse ndrohet normën, e rregullon normën, shumë lehtë është. Do të thotë e rregullon një normë tjetër e cila afërsisht modeli i Serbisë ose i Maliziji ose i në Maqedoni, edhe pse aty pak ma dëshimtosin Izrael, për shembull, që është ligji bazik për zgjedhjet. Dhe kështu me radhë, do thotë, masi të formohet është tjetër tema. Mirë, e kemi një rast shumë, nuk është se është diskutuar shumë herë.
ish presidenti zoti Sediu vetë është një prej hartuesve të Kushtetutës vendit. Dhe ai vendimin që e kishte marrë Gjykata Kushtetuese për to e kishte quajtur të padrejtë, thoshte që nuk ka bazë. Ai nuk ka qenë aktiv në detyrën që e ka mbajtur. Tash, një hartues kushtetuese që bie ndesh me Kushtetutën dhe ka kaq shumë kontradita, si të shpjegohet? Shiko, tishi unë kam dëgju, do të thotë, dhe ai bën pjesë në atë që ka identifikuar me mua që ka qenë po ashtu e padrejtë me meja. Ai dhe çdo kush do të ma thot mu një kushtetut e një sistemi demokratik parlamentar, çfarë kemi ne, që i lejon presidentit të Republikës me pas formalisht post në parti. Antar partie vetëm për jashtim është Gjermania, mund të më konë antar partie, po të tërësisht ju aktiv. Le të ma gjej një rast tjetër dikun. Ai ose kush do të qoftë që mundesh me ngri, siç e thoshte, ose mundesh me pas post politik dhe me qenë simboli unitetit juridiku kushtetues të kombit, të shtetit, të rrojtësi institucionit, siç e definojnë në shumicën e rasteve, ose në pjesën 100% kushtetutat e vendeve siç është Kosova, demokraci kushtetuese parlamentare. Ma gjej, masanej, ne flasim mund thush çka dush, se gua thon për. Unë po e referohen çfarë ka thënë ish presidenti. Nuk është e saktë ajo. Nuk është vlerësimi i saktë. Ai vendim prapë po them, nuk është s'ka qenë vendimi im, unë kam pas nderin që kam qenë kryetari i parë i saj në themelim, do të thotë, edhe i kam marrë. Pra, ju po thoni profesor, në asnjë rast Gjykata Kushtetuese nuk është ndikuar politikisht në asnjë lloj mendimi? Po jo sepse ato vendime që atëherë janë cilësuar si tilla, siç po thonë, jo. Koha i ka dëshmuar që kanë afektuar të gjitha palët që atëherë kanë qenë opozitë. Përkatësisht kanë përfituar më vonë. Vendimi merr rastin e Vlanit. Formimi. Kanë përfituar sepse qytetarët votojnë ndryshe. Jo, nuk është ashtu. Nuk është sa për vot, po sa për vot, shiko, sa për vot, po të ishte ai sistem të cilin atëherë rezistonin. Do të thotë, jo, fitun koalicionet ose dolën me ofertë, siç e thot kushtetuta, para zgjedhjeve e thot ligji, sepse ligji supozohet që interpreton kustetutën dhe prezumohet se është kushtetues derisa mos vërtetohet e kundërta. Ligji për zgjedhjet asnjëherë nuk është sfidu dhe ai e definon çka është koalicion. Ne asaj e kemi përmbajtur. Prezumimit kushtetueshmërisë së ligjit të përgjithshëm për zgjedhjet kur e kemi interpretuar normën. Çka ka desh me thon kushtetuesi? Ju atëherë keni pas rrajshin njerëzit publik këtu në për studio thoshin i kanë zbulu, për shembull ai që ishte ushtrues detyre Mbush personit që i gjunte policët e Kosovës me kockat të rrugës, Kurteshi, thoshte i kam zbuluar unë punimet përgatitore për kushtetutën e Kosovës. Unë atëherë ju kam thonë, dhe a dole fjalët e mia, nuk ekzistojnë ato. Ato punime përgatitore nuk ekzistojnë, sepse për të ekzistuar ato valide, duhet me u votu nga organi që i nxjerr që është kuvendi, me i fut në arkiv dhe me u përdor si të tilla. Nuk ekzistojnë ato. As kanë ekzistuar kurrë, sepse draftimi i Kushtetutës së Kosovës është specifik, dhe është bërë siç është bërë, shtep ndërtimi tërësisht milioni me ndihmën e partnerëve tonë, të cilët për fat i kemi pas dhe i kemi prapa. Kjo, do thotë, kur ndodhi ai vendim, për shembull, KQZ një vit nuk e dërgonte hashimin në ashtu, dhe në fund u detyruhet sepse nuk ka logjik KQZ-ja e reflekton raportin e forcave të këtyre zgjedhjeve që janë aktualisht. Dhe kështu do të jetë se është organ që është krijuar sipas një logjike që e ke edhe deri të bëhen tjera të zgjedhje. I bën ato, sepse po mos ishte kështu, unë do të formoja parti, dikush do formonte parti, do merrte lek, do merrte fonde për shembull, do pasuroj dhe mos do fitonte 2 vota. Nëse asgjë tjetër, tashmë kur ka zgjedhje, dihet saktë se ai që fiton zgjedhjet nis procedurat. Ai nis procedurat. Absolutisht. Edhe nuk ka se si ai merr votat as i merr as tjetër tem. Absolutisht, e qartë. Që merr në shembullin, atëherë thuaj, po ashtu në mënyrë tërësisht jo pa ndershme, që duhet me jaqu presidentit, atër ishte presidenti si Ajoga, me a dërgu një grup në nënshkrimesh, 61 thështë i kem. Kjo është cënimi i mandatit kushtetues deputetit. Kjo është ati kushtetuese. Sepse ti po i thu deputetit, voto siç po nënshkruan këtu. Dhe ku e din ti po ja dhunon votën, sepse ai kur shkon atje ka votën e lirë. Dhe kjo është mandati kushtetues i deputetit që është i lirë, për çka po flasur. Masandej ti mundesh me është dinamika politike, nuk i koordinizon kushtetutas. Mirë, po është një diçka tjetër, duke ditë përmbajtjen, përbërjen e kuvendit, zoti Asani, sigurisht kuvendi ka zy ligjore që merret me çështje se ka shkelje apo s'ka shkelje ligjesh. Sa kjo legjislaturë dhe ky shtet në përgjithësi e një gjykatën kushtetuese, sa e një kushtetutën, sa është kompatibil me këto zhvillime? Jo, shikoni, dia, t'ju them drejtën, nuk është problemi
i kuvendit për ashtu jurizë. Unë, po them prapë, fajnë matë madhë për kesh kuptimet, po flasë qëtë më për referëm, kosdime kanë pas komuniteti juridik, që dilin dhe interpretonin një populiste kushtetutën. Gjyqësia kushtetuese është dije jashtëzakonisht elitike, si që është dhe vetë drejta kushtetuese. Do të thonë, tmerësisht elitike, që duhet të njësh vlerat e parimet e civilizimit perëndimor, masë ndaj brenda tyne të sistemeve politike, kushtetuese që kanë demokraci, kushtetuese parlamentare çfarë kem ne. Masaj brenda tyne lloji i demokracisë është konstitucionale, që nuk e ke përveç në 4-5 vende në Afrikë Jugut, në Kipër, në Liban, në Bosnë, dhe shkon kështu me radhë, kështu me radhë. Këto do të thotë nuk janë kuvendi, gjykata kushtetuese ka lindë në fakt për me frenu vullnetin e shumicës që shprejt përmes legjislacionit. Kështu ka lindë ideja e gjyqësisë kushtetuese në fillim të shekullit 20. Mas andaj ju kanë shtuar edhe jurisdikcione tjera për delitat njëri. Po ju referuam çfarë keni thënë më herët, zoti Hasani, keni thënë se prej themelimit deri sot kushtetuta sfidohet nga 2 lloj shkeljesh, që janë shkelja nga shteti dhe shkelja tjetër. Shteti, pse duhet ta shkel kushtetutën? Po sepse organet një pjesë bukur e madhe tyre bojnë prej mosdijes, atë që thotë, sepse s'janë detyruar ata me ditë i kanë shërbimet juridike gjithë ato, por kjo është niveli unë do thotë e shkel për arsye që i beson që është brenda kushtetutës. E qartë, në qoftë se është që vetëm i beson dhe s'ka tendencë tjetër, do të ishte e pranueshme. Unë besoj që pezon për shembull marrëveshje për asociacionin e para, edhe e dyta. Sepse ju din asociacioni themelimi detyrimi ndërkombëtar ekziston sipas marrëveshjes së parë, jo dytës. Unë besoj është bo, se unë kam pas biseda me disa prej akterëve, ju e dine kam thonë edhe publikisht, rreth termit kuvendi konstituevo, si kushtetuesi i Servo. Unë atëherë kam pas vërtet sot dhe këtë esenca del që është aty. Te emërtimi. Te emërtimi, sepse duhet ata synojnë, që është legjitime natyrën e gjanave, me u bo hisetar, kom shtetëformues, ajo kom shtetëformues mund tjetë parlament dydhëmsh, asociacion, autonomi lokale, dhe kështu me radhë. Ka 100 formalitetet. Pushtet? 100. Mbrana pushtetit? Jo, ajo është pjesë e pushtetit Kosovës, e shtetit Kosovës formalisht, por ka mënyrat e ndarjes tjera, dhe kështu me radhë. Të që ti, për me mbrojt shtetin unik të Kosovës, nuk do të me leju gjona tjera. Do thotë, duhesh me ofru modalitetet të cilat e akomodojnë shqetësimin e sërbëve lokal. Kjo është matematikë shumë e thjeshtë. Dhe ato modalitetet janë të pafund. Të pafund. Pra, ju thoni që shkelja ka ndodhur në marrëveshjen e parimeve? Po s'ka dallim, do të thotë, nëse ka pas shkelje. Kjo shkelja e dytë ka qenë hipotetike. Vlerësimi i gjykatës kushtetuese është bërë për një situatë e cila po të formohet asociacioni se si duhet me u formua. Apo kupton? Është situatë të hipotetike, cilës duhet me u përmbajtë në termen ata që themelojnë statutin dhe vendimin që quhet akti juridik mbi themelimin. Por themelimi i asociacionit, se më falë, nuk ka logjik me thonë, do tjetë NGO, nuk e kanë pasur parasysh një NGO, sepse po t'ishte një NGO, ata nuk kishin një pazara, e ka qenë pjesë e një detyrimi ndërkombëtar që e ka marrë Kosova, që domos do shkakton ndryshime kushtetuese. Pasi diskutim. Mirë, a gjykimi i gjykatës kushtetuese sa i përket kësaj çështje që e specifikon jashtëzakonisht mirë se çka duhet me bë. A e ka stopu këtë përpjekje? Do të thotë ai gjykimi ka tregu që në qoftë se formohet asociacioni, çush po synohet, është gabim. Dhe duhet me bë këtë do të thotë ka shpjeguar gjitha raportet lokale me nivelin qendror, edhe pse pjesa të shërbimit civil është pak problematike, do të thotë definimi, se s'mund të ka shërbim civil këtë çfarë punon për qeveri, do të thotë. Pra ju ende e shihni si problematike këtë çështje. Jo, se është, nëse do me formu asociacion, ti do është mjë përbojta. Unë bazë obligimeve që i ke marë. Unë po thëmë bazë obligimeve që i ke marë. Obligime që i ke marë, atë do është me bo negociata shtes, me ekipi i referimi aktë gjykimin, me bo negociata shtes, dhe nësa ato qojnë ndryshime kushtetuese, ti eshtin, sikur që ka bo marrëveshje e resnës, e prespës, më falë. E prespës, se së është largë. E prespës, do thot edhe me atë ti e bon një dinamik, thush, banë këto ndryshime kushtetuese, bëhet kjo, edhe mas andej, si që kanë bëhet ta, i kanë ndryshu pjesë caktuar të kushtetuese, edhe pse aty nuk flitet për ndryshim të çështjeve që kanë të bëjnë me sovranitet nacional, por flitet me një kontest
rreth amnit që grekt e shohin si pjesë të trashëgimit tyre kulturor. Ne kemi pas një diskurs publik, një debat tash për publik që mori për masa kogja serioze sa i përket kufive. Zoti Hasani, në bisedimet me Serbin, ndrim kufish, korrigjim kufish, e që dorën zemër të gjitha që po flitet nuk janë që janë brenda Kushtetutës. Ky është sfidimi që ka bërë shteti? Po, do të thotë, jo, tentim për sfidim, aty nuk flitet për korrigjim kufive, korrigjimi kufive dihet sakt. Çfarë është, do të thotë, rektifikim 500 metra nga vija bazë e identifikume, këtu flitet për përpjekje për coptim të territorit të Kosovës dhe normal që ajo do të çojë në ndryshim kufish dhe përpasojë ndryshim të Kushtetutës, sepse Kushtetuta e jonë ka si tush aplikueshmëri brenda kufive të vitit 74, këtë e ka thonë Atisari minus marrëveshja me Maqedoninë dhe kjo që është rregullu me Malin e Zi dhe pikë. Do thotë kjo duhet të respektojë çdo veprim tjetër për bën shkelje kushtetuese. Tash ajo shkelje duhet me u dëshmu. Po. Me folë, kështu me diskutime nuk bëhet. Unë prapë po e them, ajo që e ka bërë do të thotë deta shashimi është rezultat i frikës për shkak të dy vendimeve që ekzistojnë për president, sepse situata është e qartë, ne kemi sqaruar në dy vendime kur shkelet Kushtetuta, cilat janë elementet e Gjykata Kushtetuese i ka disiplinu, po themi kështu, politikën? Jo vetëm ato, po dhe raporti me marrëdhënie me Kuvendin, raporti me Gjykatën Supreme, gjyqësorin e rregullt. Jo dini, rasti Diana Kastratit, mas nesh Rumund, mas një vjetë kanë pas rastin e drejtës, mbrojtjes drejtës përjes. Familja atyre tash e pas në para pak des ka fitu, duke të shkalla par ka fitu kompenzimin. Do thotë që para të kohën unë e di, komuniteti juridik më thoshin, po si është e mundur, për shkak si mund të mbrojë shteti kur do dikush më të vrojë. Mirë, nuk flitet Gjykata Kushtetuese më të mbrojë nga vrasja. Gjykata Kushtetuese konstaton që shteti si ka ofruar mbrojtje dhe shteti përgjigjet për veprimin e organeve gjyqësore, legislative dhe ekzekutive. Dhe kështu do ta kesh nesër kur shkojmë në Strasburg. Në Strasburg palë do të jetë qytetari do të padi. Kemi kaq shumë ignorant gjyqësisë kushtetuese? Jo, nuk është çështje, unë s'është çështje ignorancës, sa është çështje unë besoj qëllimeve? Domethënë politika ka qëllime malicioze, politika funksionon ndrysh. Politika e provon, sepse sankcion kushtetues ka vetëm presidenti, nuk ka qeveria, nuk ka ta tjerë. Ta tjerë provojnë, nënshkruajnë, për çfarë është Gjykata Kushtetuese. Thotë zban. Ti do të respektosh. Nuk ka konsekuenca pastaj. Nuk ka konsekuenca. Kurse këta tjerë do të thotë, siç është rasti me ligjin për dialog, për shembull. Ligji për dialog. E thanë, e kum bart, s'po duam i marr ti, s'mos mi bart, gjykata tregoi në jashtëzakonisht të qartë në verdikt që s'mos ti mi bart kompetencat që statojnë kompetencat tua kushtetuese ti ka dhënë sovrani kur ka votuar kushtetutën, sovrani ka treguar. A bëri mirë kushtetuta që e qartësoi fare mirë edhe në mënyrë publike që bisedimet duhet të udhëheqë qeveria, kryeministri? Mëre ajo ka qenë, shiko ti. Ishte e nevojshme për të sqaruar këtë fort? Ishte e nevojshme për shkak të kryenësisë që e bënin politikanët që vazhdojnë prapë të marrin kompetenca që nuk i kanë. Nuk i kanë, do thotë. Po them, merret ti që Maqedoninë prapë. Kush e nënshkryti atë? Ministri i jashtëm. A nënshkryti marrëveshjen? E nënshkryti sepse ajo është prerogative që ekzekutivit. E bon, nëse shefi i qeverisë ose ministri i jashtëm sepse flitet për një çështje që tangon identitetin nacional. Duhet të ndërpresë pak sepse zoti Lima është për të parën herë në konferencë shtypi qysh prej zgjedhjeve të 6 tetorit. Shohim se çfarë ka për të thënë zoti Lima dhe kthehemi sërish në studio. Përshëndetje për juve media, sot kam thirrë këtë konferencë për shtyp me disa arsye. E para dua të njoftoj që nga numërimi deri tani shumë i votave të rregullta që është duke u bërë në QNR, Lista Social-Demokrate dhe koalicioni ynë ka aktualisht 5.5% të votave, që do të thotë koalicioni ynë do të jetë pjesë e Parlamentit Kosovës sipas numërimit të votave të deri tani shumë të rregullta. Ajo që neve na ka shqetësuar zhvillimet e sotit janë, siç e keni pasur gjatë ditës, tentimi që përmes votave të pa rregullta që po bëhet, tentimi për të deformuar vullnetin e qytetarëve të Kosovës. Unë dua të njoftoj gjithë qytetarët e Republikës se posaçërisht mbi 40.000 votues të këtij koalicioni të deri tani që numëruar votat pa votat me kusht, do them që
aktualisht nisma dhe koalicioni ka 5.5% të votave dhe se veprimet e sotme përmes tentimit që votat e parregullat të kthehen dhe të procedohen dhe të numërohen është tentim për të deformuar vullnetin e qytetarëve të Kosovës. Pa unë sot e kam shpërndar ju një raport të divizionit për shërbimet e votuesve që është bërë me datën 11/10/2019, ku qartësisht raporti i këtij divizioni që ju ka paraqitur Komisioni Qendror Zgjedhor tregon se votat e ardhura nga Serbia janë votat e parregullta dhe si të tilla ato vota nuk duhet të procedohen. Veprimet që sot i kemi parë janë veprime që janë në kundërshtim me ligjin. Apeli im është për zyrtarët shtetëror. Mos veproni kundër ligjit, mos procedoni votat e parregullta, mos e shkelni ligjin sepse kjo ndikon drejt për drejt në deformimin e procesit zgjedhor, integritetin e procesit zgjedhor, çka është më rëndësi, deformon ose pamundson vullnetin e mbi 40.000 njerëzve të cilët e kanë dhënë votën këtij koalicioni. Në raportin që ka dhënë ky divizion ju e shihni qartë rregullat se si pranohen votat nga jashtë dhe veprimit i sotëm i këtij divizioni është në kundërshtim plot me vendimin e Komisionit Qendror Zgjedhor, i cili ka rekomanduar divizionit që të respektojë ligjin dhe vendimin e Komisionit Qendror Zgjedhor. Unë i kërkoj Komisionit Qendror Zgjedhor urgjentisht të thirrë mbledhje të ndaloj këto veprime jo ligjore, të ndaloj që përmes votave të parregullta të deformohet procesi zgjedhor, të deformohet vullneti i qytetarëve të Kosovës dhe kështu të rënohet integriteti i këtyre zgjedhjeve. Më lejoni të citoj një pjesë të këtij raporti që ju ka paraqitur Komisioni Zgjedhor me datën që ceka më lart nga divizioni i votimeve, që thotë, në diskutimet që janë zhvilluar në mbledhjet e këshillave dhe po ashtu në njërin nga mbledhjet e Komisionit Qendror Zgjedhor është vendosur që për mënyrën e dërgimit të pakove me flet votime ndjeket parimi se flet votime që pranohen përmes postës dhe që duhet të procedohen për vlerësim përbën vetëm pakot që janë dërguar nga rreti ngushtë familjar që kanë të njëjtin mbiemër. Dhe pastaj ky i njëjti divizion e paraqet shkeljet që kanë ndodhur në ardhmën e votave nga Serbia. Shiqoni, atje duhet familje ngushtë, ndërsa këtu i ka paraqit pakot që kanë ardhur nga Serbia. Ka paku me 157 votime, ka paku me 189, ka me 200, ka me 210. Vetë ardhe mënyra se si kanë ardhen parregullta. Kështu vetë ka paraqitur ky divizion, duke dhënë edhe fotografi. Ja si janë ardhur votat nga Serbia në paketa. Dhe imagjinoni, po të ndatë të keqë diaspora jonë të votonte në pra ambasada dhe me paketa të bukura, të sillnin në Prishtinë dhe pastaj ato të vlerësoheshin ose të numëroheshin çka do të ndodhte. Kjo tregon që këtu praktikisht është shkelur ligji dhe veprimi i sotë për të dërguar këto paketa të ashtuquajtura të votave të parregullta në qendrën e numërimit është shkelje ligjore. Unë e ftoj Komisionin Qendror Zgjedhor shpejt ta ndaloj këtë veprim antiligjor dhe këtë shkelje ligjore, të merr masat, të thirret mbledhje urgjente e Këshillit Qendror Zgjedhor dhe të merr vendim lidhur me këto votat e parregullta dhe më njëherë të largojnë nga qendra e numërimit. Për më tepër, ju e dini ka pasur probleme tjera me këto vota. Helmimet ose spektakli rreth atyre helmimeve të pakove, gjendja e njerëzve që kanë numëruar ose që kanë hapur ato pako, pastaj intervenimi i prokurorisë për të tetuar rastin. Ne edhe sot nuk kemi një përfundim të hetimeve të prokurorisë për na treguar çka kanë ndodhur ato paketa, ka pas helmim apo s'ka pas helmim. Tregon më së miri se sa me problematik kanë qenë ardha këtyre kutive. Për më tepër këto kuti nuk kanë ardhur në postë, përmes postës siç kanë ardhur dhe siç është ligji, siç e përshën nini 9.6, po kanë ardhur në paketa dhe ndërzuar në postën numër 6. Domethënë nuk ka pas postim individual dhe votim individual përmes postës, po ka pas mbledhje të votave të paketuara dhe pastaj ato të bartura me automjete dhe kanë vendosur në një nga postat e Kosovës. Kështu kanë ardhur. Kështu që ne si koalicion, dhe unë personalisht kërkoj nga gjithë zyrtarët shtetëror, mos e shkeni ligjin. Mos e shkeni ligjin. Respektojeni ligjin zgjedhor, respektojeni rregullorin e Komisionit Qendror Zgjedhor, respektojeni rekomandimet që vetë keni nxjerrur
dhe kështu ta ndihmoni të përmbyllë procesi zgjedhor. Nuk mund të krijohet një rezultat i ri përmes votave të parregullta, sikur që nuk mund dhe nuk do të lejojmë deformimin e vullnetit e mbi 40.000 qytetarëve që kanë votuar për këtë koalicion përmes votave të parregullta. Edhe herë, kërkojnë nga Komisioni Qendror Zgjedhor urgjentisht si organi më i lartë i cili mbikëqyr vendos dhe administron procesin zgjedhor, ti ndaloj këto veprime dhe këto shkelje ligjore që janë duke bërë zyrtarët të cilët kanë marrë këtë hap antiligjor për t'i dërguar këto kvoti votimi në QNR. Këto kvoti janë të parregullta dhe si të tilla duhet të vlerësohen ashtu siç ka vlerësuar vetë ai divizion dhe ashtu siç ka kërkuar vetë Komisioni Qendror Zgjedhor që të respektohet ligjet dhe ashtu siç ka qenë vetë vendimi i Komisionit Qendror Zgjedhor se si mund të votohet përmes postës. Gjithashtu kërkoj nga mediat, shoqëria civile, nga qytetarët e këtij vendi që e duan shtetin ligjor, e duan procesin e lidhshëm, të gjithë të reagojnë në kundërshtim të këtyre veprimeve. Pranimi i kutive ose votave të parregullta praktikisht e bën të pamundur pranimin e rezultatit zgjedhor. Dhe si tillë, kërkesa ime është stop, ndalni veprimet jo ligjore për të deformuar një proces zgjedhor. Nisma e ka fituar mandatet janë saj. Kanë votuar mbi 40.000 njerëz. Mandatet e deputetëve janë tona, nuk janë të askujt. Aty janë votat tona, aty janë votat që qytetarët e Kosovës kanë votuar, janë përcaktuar për të votuar për ne, dhe si tilla, po ashtu apeloj partitë politike që secila le ta gëzon votën që e ka marrë nga vetë qytetarit e Kosovës, se jo përmes tyre manipulave të tentojnë të marrin një deputet apo më tepër nga mandatet e atyre të se nuk kanë besuar, sepse këtu janë mandate dhe vota që kanë besuar koalicionin tonë Nisma Social-Demokrate, AKR dhe PD. Është një moment i jashtëzakonshëm që Komisioni Qendror Zgjedhor nuk duhet të fshihet, po duhet të jetë përgjegjshëm, të merr përgjegjësinë, të thrasë mbledhjen e jashtëzakonshme, të merr vendim për të ndërprerë këto veprime antiligjore të cilat janë duke ndodhur aktualisht në strukturat administrative të këtij komisioni siç është divizioni pasaj dhe QNR-ja. Ne kërkojmë ndërprerjen, largimin e menjëhershëm të atyre votave të parregullta dhe të vazhdohet procesi normal i numërimit të votave dhe të përmbyllë procesi ashtu siç duhet, siç e parashë ligji për zgjedhje dhe rregulloria e Komisionit Qendror Zgjedhor. Faleminderit. Ishte pra kjo konferenca e drejt për drejt e kryetarit të Nismës Socialdemokrate zoti Fatmi Lima, i cili kërkoi nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mbledhje urgjente për të shpallë pavlefshme, sepse vlerësohen se janë jo ligjore votat që kanë ardhur nga Serbia. Ka raportime dhe dyshime se ato vota nuk kanë ardhur me postë siç e parashë ligji për zgjedhje, por kanë ardhur me automjet, janë bartur dhe janë sjellur në Kosovë. Dhe nëse kjo vërtetohet që është kështu, atëherë i bie që me të vërtetë është jo ligjore ajo çfarë ka ndodhur. Për më tepër pamja që u pa sot duke verifikuar ato vota ishte për të ardhur keq, sikur të ishim në Çernobili siç po bëhet edhe humorizi në rrjetet sociale por edhe në portale me këtë. Ke ndonjë koment për këtë, profesor? Jo, do të thotë çështje okulte që s'mund di, do të thotë, ku diun, nuk para sot qytetar sa kampane për media, do të nuk, por ajo çka unë mendoj është që gjithë duhet të nënshtrojmë verdiktit të organit kompetent, që është KQZ, ajo ka fjalën e fundit, do të thotë për to. Ajo është janë procedurat ligjore, tankimimi dhe kështu me radhë që duhet të ndiqen dhe. Po, ti referohem edhe një herë për shikuesit asaj çfarë tha zoti Limaj, se deri më tash me votat që janë numëruar, sipas zotit Limaj, Nisma ka 5.5% dhe që janë pjesë e kuvendit sipas tij, dhe me këtë përqindje minimalisht do të kenë 6 deputet kuvendit të Kosovës që me automatizëm do të bie numri deputetëve i partive që kanë marrë më shumë vota në kuvendin e Kosovës. Do të shohim se si do të veprojë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me këtë që kërkoi zoti Limaj, po dua të flas në këto minuta të fundit për zgjedhjet dhe performimin e institucioneve, me që gati gjithë bisedën e koncentruam këtu edhe sa i përket Kushtetutës, por është një dilemë shumë e madhe dhe ka një debat goxha të madh sa i përket asaj se duke qenë se subjektet tjera të pakicës serbe nuk arritën që të marrin mandatën në kuvendin e Kosovës deri tash, dhe gjithaj ka fituar lista serbe. Ashtë të mundur që të formohet qeveria e Republikës së Kosovës, në rast qeveria Kurti si fitues zgjedhjeve pa listën serbe brenda. Të që prapë po i kthejmë çështjes së komentarit, pa komentarit tim që nuk është normal që është burimi si drejtë. Unë 2013 pa ditë që ekziston lista srpska, atënen e kam komentuar ashtu siç duhet komentohet që ata që duhet plotësojnë dy kushte, tjetë subjekti që flet në emër të komunitetit serb këtë rast, dhe e dyta ta kalojnë do të thotë pragën e kërkuar zgjedhor. Ata kanë bë këtë dhe me kushtetutë ata duhet jenë, do të ta kenë
Unë nuk e kuptoj, intimisht po them politikisht, se kuptoj se ai është një prej ministrave të qeverisë dhe nuk e ka drejtën e vetës. Nuk e kuptoj pse mund bëhet një problem i tillë përveç për vota për me fitu simpati politike, është tjetër temë. Por nuk e kuptoj. Po duke ditur destruktivitetin dhe instrumentalizimin që u bëhet atyre. Dëgjom me qenë thot populli që hajnë hekur, një fjalë popullore thotë s'kan çka bojnë sepse s'ka mandat kushtetues për ta bllokuar për të bllokuar vendimarrjen, sepse vendimin në qeveri merr me shumicë. Prandaj nuk kjo është për mua. Ata mund të jenë pjesë e qeverisë, por mund të jenë të parëndësishëm, po e themi kështu. I rëndësishëm para ajo është subjekt kushtetues, koalicion. Kushtetuesi ti duhet ta respektosh nëse respekton kushtetutën tënde. Kaq. Politika mund ta bëj atë edhe pa, ashe. Por unë besoj që dikush atë vendim e sfidon gjykatë. Dhe unë nuk besoj që gjykata mund të thotë diçka tjetër përveç se që është jo kushtetuese formimi i ekzekutivit pa ata që kanë marrë votat e çfarë. Kanë marrë kaq, domethënë shumë e thjeshtë është ajo. Ajo ka mund të ndodhë. Po në një rast sikur në ndonjë subjekt tjetër të kesh marrë të paktën një mandat në kuvendin e Kosovës, do të mund të ishte ai pjesë e qeverisë? Do të shiko, aty nuk duke mos marrë parasysh ata që kanë fituar shumicën. Ai kategoria është përfaqësues. Koalicioni kushtetues e përfaqëson çaj që ka marrë shumicën, domethënë çaj e përfaqëson të çetot. Edhe në rast sepse me bindje, unë besoj edhe në këtë dhëshin tjetër ka që janë më të afërt me bindje ideologjike me listën sërbëse se sa me komunitetin me cilin kanë fituar vota, jemi bindur. Por ai s'është pesh. Nuk është çështje ekstra kushtetuese me cilat kushtetuta nuk merret, domethënë, nuk mund të ketë përgjigje. Pra, bie që në rrethonat që jemi, qeveria në aspektin kushtetues nuk mund të formohet pa ta. A bën politika se bën politika e ka ato, po prandaj është kushtetuta, gjykata kushtetuese për me interpretu dhe për me i frenu, do të thotë proceset atë që e thashtë, sepse ashtu ka linë gjyqësia kushtetuese ka linë si përgjigje ndaj sundimit mazhoritar. Po, jemi në fund, profesor, tashmë nuk ke obligime çfarë ke pas më herët, si e ke parë këtë ndryshimin që ka ndodhur në këto zgjedhje? Të shi si qytetar i thjeshtë unë mendoj që është cikël i pritur i politikës dhe unë njerëzit që më kanë pyet kolegët vazhdimisht më kanë tregu që ka qenë e pritur që VV-ja me dalë e para. E kam ditë të thotë që kushtetuta thotë që i pare e udhëheq vallën, që do ta udhëheq do thotë për formimin e institucioneve qendrore, ma pastaj janë dinamika politike tjera. Unë besoj që është e shëndetshme për politikë dhe kur ne do të më mësu, gjithë kur do të më mësu që pushteti, prandaj është në ndër postulatet më të madhe të civilizimit perëndimor është edhe ndryshimi ciklik i pushtetit. Në takimin që kanë pasur sot pasdite, LDK dhe lëvizjeve vendosi janë pajtuar në parim që nga 22 sa 21 ministri sa kanë qenë vetë jenë 12 ministri. As me kushtetutë zakonisht kushtetuta merret me atë, thotë nëse ka më shumë, po zakonisht 12 është shku. Mirë është, jashtëzakonisht mirë se racionalizon administratën shtetërore, në ndërkohë nxjerret ligji, që ka shumë rëndësi ligji për qeveri, që me gjithë këtë përvojë specifikon qeveria çfarë mund bëj, çfarë nuk mund bëj dhe kështu me radhë, i operacionalizon dispozitat përkatëse kushtetuese dhe krijohet një standard për të ardhmen, sepse ajo ka qenë pjesë e pazareve dhe ofertave, jo komo të bëj këtu, jo aty, jo kimi, do të krijohet në start krijohet një kulturë tjetër politike që është gjë e mirë, unë mendoj që është pozitive. Kurtin si kryeministër, si shef? Tash ai gjykuar sipas asaj çfarë thot, nuk ka dallim prej asaj që ka thonë gjatë fushatës zgjedhjeve, unë mendoj që është gabim disa gjëra kur thesh në kushtetutë dhe në ligj duhet të respektosh ato. Përndryshe ke probleme jashtëzakonisht serioze. E dyta, unë e kam thënë dhe përsëris, nuk mundet kryeministri duhet të jetë i gjithëve dhe nuk mund të imponoj vullnetin e komuniteteve që janë një kushtetuta dhe ligj, sepse është gabim. E treta, unë e kam problem, sepse pash djem në Guardian një intervistë të tij, e thoshte për flamurin nacional me cilën është identifiku, ka fitu vota, krahasot dhe thoshte është pjesë e rendisë zyrës, që nuk është, do thotë, nuk është ashtu. Dhe unë mendoj që ka ai dhe gjithë kanë gabim ata që mendojnë se heraldika, flamuri në rand parë, himni dhe këto bëhen me referendume. Amerika në 31 e ka miratu këtë himnin që e ka. Marsejeza e Francës, ta po i marrë si shembull, o ka linë Lille Rouge për kryenate.
Po e lexojnë memoret e Tafil Boletinit, një pitisës dhe të Srembej Vlorës për flamurin ton, e sheh që është imponu në 1912, sepse shumica s'kanë qenë për atë ka qenë elita. Te flamuri, Dhe flamuri joni, identiteti joni i Kosovës, është identitet që është duke fjetur dhe një gjenerat tjetër, do të gjenerata që ka lind para 20 vjetëve që se manë luftën atë flamur e konë ndjeshme, po aq sa kemë ne gjenerata në flamurin nacional. Edhe që po kërkoj të mas qaroni mundësi. Dhe s'ka lidhje me referendum. Është gabim me mendue, s'ka një kom. Ka pas një diskurs jo dhe ashtë se mbase mund të jetë subjekt i kushtetuesës për shkak se ka thënë është flamur Lara. Ja, s'mund të jetë ajo. S'mund të jetë. Nuk mund të jetë, ja. Pse duhet kushtetutat merret me kushtetutat do në qoftë se eventualisht ka vendimare e cila ndryshon identitetin kushtetues Kosovës që përfshin edhe flamurin, do thotë dhe himnin e këto, atëherë mund të jetë objekt. Ai vendim që i bën ato përndryshe. Këto tjerët janë vendime. Është ekzekutiv ai. Është ekzekutiv dhe mund të thotë, çka do por unë e ceka jo rastisht sepse heraldika do flamuri i sot shqiptar, po ti lexosh memoret dhe po ta marrësh historinë e amerikanëve, ta zonë gjermanëve, të francezëve. Po nuk do gjesh kërkun me referendum, nuk shkon ajo në referendum, por një gjenerat e krijon si identitet një heraldik caktuar dhe ajo masandej gjenerata të tjera ju flan. Isa e ke memoret e Ismail Qemalit se i thot i kam thirisën, mi thon hajde një mom se po ma hjekun flamurin, po thoi qau shky flamur me një sorë, po dhe flamurin e dovletit. E ke memoret tyre ata që kanë qenë dëshmitarë të asë e koha. Kur po flasin për Kurtin e ka thënë me një fjali ato që faraj synon, kam ndruar strategji po asë si qëllim. E të shtë vëdi me të shijet. Do thot me të shijet. Unë nuk e kam përshtypjen. Para sa po e thot, veprimet të shohen kur të merret mandati i kryeministit, por para sa unë nuk shoh ndonjë dallim në diskurs sa i përket kanë shumë të lehtë të vogël. Edhe është legjitime sepse ai është identifikuar me të dhe do thotë çdo çez tjetër politik nuk i flan dhe mundet me kushtu, nëse largohet shumë larg prej diskursit bazik, i kushton në zgjedhje të tjera do të. Profesor, faleminderit shumë. Do të ishte kënaqësi. Miq nderuar, kjo ishte intervista në pjesën e parë të magazinit së pasdites. Biseduam me profesorin Mer Hasanin, ish kryetari i Gjykatës Kushtetuese për 2 mandate për atë se sa është sfiduar kushtetuesja për këto vite sepse sot mbushi 1 dekadë. Por kishim në lidhje drejt për drejt edhe konferencën e zotit Limaj që kërkoi nga KQZ-ja që të mblidhet urgjentisht dhe të shpall jo ligjore votat që kanë ardhur nga Serbia, sepse KQZ-ja tha se ato s'ka rrezik prej tyre dhe mund procedurën të rënuan. Pak marketing e promo, pas pak minuta do të jetë kolegja Imazh Bashkë takojmë nesër. Qëndrojmë ne.